Qëllimi i këshillimit kombëtar keni deklaruar që është që qeveria të dëgjojë zërin e qytetarëve. Po pse nuk e ka dëgjuar zërin e qytetarëve qeveria kur bëhet fjalë për kërkesat e tyre për heqjen e taksës së naftës ndër më të lartat për rajonin, ndoshta më e larta, 52% e çmimit të naftës sot është taks, dhe për heqjen e TVSH-s për produktet e ushqimeve, për produktet e shportës bazë të ushqimeve. Politika fiskale nuk bëhet me referendume. S'ka ndodhur kurrë dhe nuk ka se si të ndodhë. Tjetër.